tej këtë si hoxhallëk këtu para teje, si e ma men këtë xhami këtu, kush ka qenë hoxhë para teje, para, pi kur është e venume kjo e bone? Mësi mas pleqtë tonë, stërgjyshi, ka stërgjyshi gjuhën e kanë qujtë Ali Shefte. Ka qenë hoxhë i kësaj xhamie. Shefte, masanej u bo djali i atij Ahmet e kanë qujtë. Mas atij ka qenë Bajram Hoxha, babagjyshi Shazimani. Mas babagjyshi Shazimani ka qenë baba im, njerë më 47. Im 47, unë jem njerë sot në këtë vend. A para sa vjet si shinohet ne dimë si kanë qenë, ne po vjen mas katër breza vjen që një këtu. Po pi 300 vjet ka zaron. Njet këtë i vjen i katri, te i i pesti brez këtu që i merret. Që vjen në këtë xhami. Në këtë xhami. Qetër njeri i ti ben qetër nuk ka pas ka. Pi së për mu ka. Gjithë nga tonë i shten e pi familjes. Pi familjes. Xha Nazim, te si e ma men këtë xhami për herë të parë kur e ke pa, kur bi mente? Për herë të parë ka qenë gënjesht aty. Kjo është kjo e kuqe. Me zënë shtohu, një herë aty, një herë treje, një herë ka qenë me tunjë për herë të parë. Me zënë shtohu. Ashtu si e shoh me kështu. Tre herë u bo remont. Tre herë. A kur u bua sefte kjo ka qenë me minare a pa minare? Pa minare ka qenë. Pa minare. Minarja kur u bua? Në zonë u bo minarja, në vakt Turqisë u bo minarja, ama para nuk ka pas minare, në zonë. E, ka punu ma që u punu minarja, me drezja këtu. A me drezja u bua bashkë me xhamin, ose? Bashkë, Mas. Pi cëll vjetë u bua kjo me drezja? Në vakt turkut u bo, po. Me drezja, a? Unë se majme, unë majme me drezja që kam mësuar. Ashtu. Ma mente kur punuante, Xha Nazim? A. Majme në brezi parë, mësuan të këtu, Ahmet Hajdari, Osmani Abdullaj, Gazmend Petre, ka plik. E dyta brez majme në Shqipëri, Zabit Isman që me një që hajrë, Zaja Zajë Hajrë, Simoni në Zytit, Gjithë, Islami, një vërë ishin të. I majme që dilin për shkollën atëherë. Në zonë hënë e treti brez, si Abdullah Gjetit, Ahmeti, Vajdi Nuzi, i majme këta që mësuanin, Latifi, Hajdari, Rasimi, Xhema Breza në zonë hënë njerëz mësuajnë. Unë, kur qeni i lirë, kur kam mësu këtu, një brez i kam mësu Osman Efeneu Pisheri. Baba im ka qenë në Stamboll e ka mësu. Ai e ka mësu këtë pleq. Në zonë kanë erdhë. Kështu është apo. Po, se të ketë ta, kështu, se kështu, kështu, s'ka kështu, kështu si ka e, si A kush e ka stolis mrenda këta lule, këta? A lulet me kërë ku i ka duo, në i majstor ka qenë, nuk ka qenë musliman. Po. Po kjo ka qenë ku Kralishneku, në ditë për to. Ama pashë këta kanë qenë pashë mizhe, se këtë vend këtu kalon së gjyshi nure mizhe, dhe me i vendi, dhe me i pi pashtorit të Ajo e ka shtërgohu ma tjerë këtë, ti bujta lule. Ka thonë si mu i bujt me, ma e shme. A, e ka bu, a një sot e këtë ditë, ja, sa vjetë ka, nuk e në rogë boja, veç aty që. E shumë ka të gjaja të bëja kështu, të bome që. E pashë e atë. Lulet, vizatimet, xhamejet, interesant, ka njëtë original si atëherë këta. Shumë. Ky xhameja, Sultan Ahmet me gjatë minare, në Stamboll. A xhameja jonë që ajo atë? Nos, që i ka. Me medreze, që e ka atë, e ka Sultan. Ajo xhameja e Cërvecës. Cërvecës. Po kur mund të ketë qenë kështu? Kur ka qenë për gjytë. Kur mund të ketë qenë kjo para sa vjeç kështu? A, të bat Turqi, Turqia, për i sa ka qenë para vjetit, ama sa Ashtu, ashtu. Shkrimin, këtë vargun e ka bu Osman Efendiu që e ka shkruar emrin e vet. Ja. Osman. Ku? A këtë e ka shkruar baba im. Këtë shkrim. I ka jep i Stambolli. Kjo thot, Leulaqe, leulaqe, le ma halek një herë fjaqe. Thot, mos ishje ti si dynjë në dynja, nuk e bo një dynja, Allah e lë. Ma kjo është ajo. Hazreti İsa kur e ka thënë asaj, Kullema dehale alejhi mihrab, nënë e Hazreti Isa, Merjeme. Ç'do të thotë, e? Që e kanë çel as Hazreti Merjemen, me sën e ke barrën te në Jerusalim, mëshirë ka qenë. Në Jerusalim ka qenë kjo mëshirë. E ka shkruajt ajet. Po dhe po. Ajo e bardha, e bardha është e shkrujt me pikë ujt? I sheri është më e fëndiu. Ashtu. Që një bush. Ja që. A kjo në rat është pi... Kemi babës tema. Baba Zad. Baba Zad. Ka me ja kur u bo në zonë ka njerëz dhe i kanë shkrujt këta. Po. A, pa para u bo në në zonë, me ku ajo Muleraj. A te pim cëllë vjetë ke stupilat këto si huq? 47. 47. Një atëherë ka qenë baba Plak, a? Baba Plak ka qenë atëherë, 47-ën ka 47-ën ka vdekë më 7 prit prill, maj. Në kështu. Për veja. Ai ka qenë i katëri brez. Baba Zad i katëri brez, ky i pesti është. E do me thonë se 300 vjet, kjo i ka tepër. Tepër. Në gjënë këta, levaj ati ka blirë, ma të ma e meni pronë i pish. Ka pishta more, i shejtin, shia i bliu baba këta. Ajo jam në atë, pejgamberi, Muhammedi, Hazreti Aliu, Hazreti Fatemja, Imam Hasani, Imam Hyseni, të më shkruaj. Tromja, familja ati. Familja ati. Kjo Çadja këto. Atë fotografi, a si t'i thomi asaj, Baba Zad e ka blije. Që qatë. A në qke. Po. Një moment vetë. Cën? Që qke të film. A në këtu është Hazreti Aliu i këtu. Ke dhe në Hazreti Muhammed. Po. A këta si Çadi i ka thonë, një e thonë fili, ku jep njënë Mustafa Hashemit. Këta tamë. Atë kush e ka provu? Që të thonë fili, Ibrahim, atë e thonë Mustafa Hashemit. Baba Fil. Në rat? E në këtë, e thonë një vendim që e thonë pi Pilar, që thonë. Ashtu. Kjo, kjo duket se e prova e Habibi me këtë precin e kokës. E qështë? Ke sharqiu nëlt, më të më, më të... Këtë sahat e ka blije goci ati Esapit këti Elmati. Më të më... Më të mësht ka. Jo, jo, Xhevati mos jetë. Xhevat. A ke ka thonë Shehu Alimi. A ku është ai një sahat i vjetër që ishte xha Nazim? Kush e Prishaj. S'kishte material ta vuajnë në mes. A te i qatë... A e ka blije Dini Zudiut. A te, ti qatë Begzati për qatë që në qusht, ke sharqiu që në. Sharqiu? A që këtë llapi në të A ta u A. A kush e ka prau? E në këtë e prau pi Çabi, më të. Nuk di kush e prau në. A këtë ka isto këto ke... Edhe këtë nuk di kush e prau, e ka prau pi Pilarit ka mesë. A Hazir e Gjepi e prau i të hejnë e Gjep të Lenka. Këta kush i ka bua këta për shembull? Asta i buen Gjakamere në Osmani, bërë e buen, këtë përgjigje. Qyshia ishte këtu. E ma e mend, po. Këtu ishte për e qitën e buen, këtu. Si më zanë të slikat e gjamajnë. Nuk bua herë në apën. Ashtu, a këtë me Moleraj kush e buni ka? Këtë Molerajn e ka bu ky Medini Hajrës. Me këtë. Medini Hajrës, Trujë? Është që këta lulet, kur e bu, kur e lynë më tërë, kur e buën ishte rejti i qani më dhe ishte bori gjamejsh, me t'i ala ai Raeti i buni atë. Raeti ka e lynë. Ta Raeti i buni, ta stupan se që. Moleraj e Molerin, Molerajn e buni. Nedimi. Medini Hajrës. Ata të arabat nërë isto Gjakamere. Ishte Gjakamere në Osmani bu. A gjamat kush i ka bu të sa gjamere? Gjamat? Ka gjamat që janë në klub në i buan ata ma shtu që i buan diku të që e i preshë, se kështu ishin edhe gjamat që janë vjetër. Ha, Këtë gjamë, e në këtë, në këtë i dekohen ata më atëherë, i buan atë thonë në plazh, e në këtë po. Se një këtu ishte, ka në e qike ka, e në këtu çardaku ka qenë kështu. Në dhanë atë e hoqën prapë e buan këtë çardak me e në e në këtë. E kështu ishte, që ishte. A këtë isto? Ishte ishte e buan, ma se ku e ka buan. Jo, këta të rasët, thomi kështu, a ka shnë... Ah, ai ka buan, se kur më lera të me. Aha. Ajo xhameja që Sultan Muhammed e Shah, se s'ka molla, ka shlikën aty. Ajo xhameja e Shkupit? Ajo xhameja e Shkupit. Tash që kuat e Bjegulin, unë është nga flysh, Ane si Muhammed, Allah, si Muhammed, me në ta që janë. E po unë hyrë si di si shkruan. Kupton, është ja që shembull, tin që janë ma të thjeshme kështu, që shkruan, dhe në është afërisht. Që ta lënë për zot. E ke pasi, e si që ajo, aty laj, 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 Ata te i shef se unë nuk i shoh ata. Që kur s'di t'i lexoj. Jo, po ku ka shkrim shembull? Shkrime ku ka. Ku ka shkrime, janë pejgamberë, tani shokët e Muhamedit, Ebu Bekri, që që në, a që janë Husein. Dhe në shkrim ku ka, si janë kuallë, kupton? Është, në më e si gjallë. Ajo, ajo është Hasan, kjo, Hisen, Tera Gubiqi, që në kajnë për që kishin gjithë. Kam pas gjithë ato. Në shket. Do bojnë në më të preshë se të kështë. Por ajo dhe Osmani, jo, po në fakt e ka preshë e të jetë se. Kjo varri Muhamedit që, këto, kjo. Varri Muhamedit. Medine. Që kam bo populli të vërë rrotë në duar si ja kanë në shenë e girmë. نرحل لن نسكت لن ننسى لن.